nuk bëra pazar me Ramën për t'i dhënë primin Edi Ramës, si që mori në 26 korrik, duke ruajtur këtë sistem, sistem zgjedhor, i jep Ramës në tavolin, 12 mandate, elementi parë. Ky është primi. Pra futet Edi Rama, përdor nga ana tjetër, përdor nga njëra anë patronazhist, përdor administrat, përdor para, përdor krim. Tashmë ka filluar të përdor dhe të manipuloj dhe votën e diasporës. Kja japësh në tavolin 12 mandate pa filluar fushata zgjedhore. Pra i dorzuar totalisht. Unë kur isha nuk e pranova. Tash Shqipëria, jo vetëm unë, bashkë me kolegët e tjerë, Shqipëria një zonë zgjedhore. Synimi ishte fare thjesht. Të mos merrte mandate Qyl Edi Rama, pra të mos e merrte fitoren. Ne po themi që Berisha ja ka falur këtë mandate. Jo ka falur, e ka dhuruar. Jo vetëm kaq. Është dorzuar para nevojës apo kërkesës për të marrë qeverisje. Po në këmbim të çfarë? Së dyti, po. Në këmbim të çfarë ja ka dhënë? Se ta mbash zotin Rama si mbret, duhet marrësh në një gjë në këmbim apo jo? Listat e mbyllura. Me sa duket, për qëndruar prapë në pozitë. Kënaqur, me sa duket, këtë e thatë ju, po është konkluzioni i vetëm në kësha që vjen. Në kësha pyetje në fund. Ky është konkluzioni i vetëm, me sa duket, për të ruajtur sistemin me lista të mbyllura që të garanton një numër deputetësh të sigurt që nuk zgjidhen nga individi, nga publiku, po i zgjedh kryetari i partisë. Çfarë folën për punën e kryetarit të partisë? Dëshira e madhe është të zgjedh ai si do të jenë përfaqësuesi i deputetët, sepse i do ti përdor si një repart ushtarak në momentet kur ka nevojë për ta, kur është moment e halli, apo jo. Pra, ajo se çfarë po thosha ishte kjo, që nëse duhen garanci për zgjedhjet, po duhen, ajo se çfarë unë kam menduar në atë kohë, ishte kjo. Të gjitha rekomandimet e Osobe Odiri do duheshin adresuar. Sot është ende në parlament, projekt ligji, po thuaj se një kodiri zgjedhor, depozituar nga, me firmën time, jo vetëm unë, po edhe kolegët e tjerë në atë kohë, ku ishin tek Partia Demokratike zyrtare, depozituar duke adresuar të gjitha rregullat se si ndalohet qeveria të përdor administratën, ndalohet qeveria të përdor buxhetin, ndalohet qeveria të jap lejet. Po këto i kemi gjatë sankcionuar. Jo nuk i kemi. Po, jo nuk i kemi. 6 muaj përpara jo nuk i kemi. Jo tenderat, jo dhurata për pensionistët, se nuk i kemi pra. Nuk i kemi pra. Nuk i kemi se për këtë, për faktin që nuk i kemi, ose Osobe Odiri mbas 2021-shit dhe mbas zgjedhjeve të 2023-shit, tha pikërisht këto gjëra, shit blerjen e votës. Dhe mbi të gjitha, dhe një mekanizëm tjetër për mbrojtjen e votës. E kam thënë, dhe duhet ta them edhe tani. Votën e shqiptarit nuk e mbrojnë partitë politike. Nuk e mbrojnë qeveria teknike. E mbron vetë shqiptari. Është pasuria e tij. Pyetja është, si bëhet një shqiptar të mbroj pasurinë e tij më të madhe që është vota? Do duhet? Besoj se jemi te teoria e sfurkut. Për të mbrojtur vota. Jo. Kemi këtë teoria tjetër, e mendjes. Duhet ketë interes shqiptari që votën e ti ta mbroj si. Jepi sistemin me listat hapura. Sepse me sistemin e listat hapura... Po sistemin, qytetarve nuk ja tregon dot njëri këtë gjë. Që ti bëjnë të votojnë në referendume, që të kenë mundësi që ta ndryshojnë vetë. Më lërë ta them në fund, se politika do ta bëj. Është pak më... Po pra, pikërisht, politika e mbrapsht të bën. Sistemi me listat hapura bën diçka për shqiptarin, i jep të drejtë të kuptoj që me votën e ti do të përzgjedh nga rada e madhe kandidatëve atë që do. Shërbetorin e vetë, se i deputet, nëse pas nesë është shërbetori i publikut, e ka zgjedhur me votë, do t'i shërbej publikut. Dhe këtë garanton sistemi i listave të hapura. Ishte ky sistem që do të mbronte votën e shqiptarëve kundër shantazhit, kundër terrorit, kundër patronazhistëve, kundër të fortëve, kundër banditëve. Dhe tjetra që është akoma më e rëndësishme, do të mbrosh votën, do që pushteti të mos ta marr. Bëje shqiptarin që të besojë që oferta politike që ti ke është e besueshme. Këtë duhet ta bëni ju, zotë Alibe. Po pra, po e flas në parim. Jo, po këtë duhet ta bëni ju sepse po keni një forcë të re politike, se deri tani nuk e kemi parë te partitë politike. Pikërisht pra, këtë po doja të thoja sepse po komentonim aktivitetin politik të një segmenti opozitar. Ne, me që u kthyem tek ne, këtë do bëjmë. Këtë po bëjmë dhe këtë po tregojmë. Çfarë po tregojmë? Ne do dalim me listat hapura. Kush e meriton? Ai tjetë përfajsuesi. Të dalim e tjetë, në qovë se kemi kusurët tona, po, të në ndërshkoj. E të vi një tjetër më i mirë. Okay. Një qytet që s'ka pasur mundësin deri tani. Së dyti edhe me një ofertë të
të re me moral. Ne pretendojmë, do të na gjykojnë shqiptarët, kur them ne gjithë kolegët që jemi aty, kushdo që do të dojë të përballet nesër me publikun, pretendojnë që kemi mbajtur qëndrimet paktën politikisht morale, konsistente. Nuk kemi ndryshuar nga një rastin në stinën tjetër. Për këtë të na gjykojnë shqiptarët, kemi të vërtetë. Dhe kjo, unë besoj që kjo është një arsye që i bën shqiptarët ka të votën e ti të mos të undohet nga i 50.000 lekshi, nga thesi mjelit, nga fakti që mund të heqi dikush nga puna, apo që të vijë i forti të bërtas aty ke cepi lagjes me duke xhiruar gomat, apo të undohet, po themi, nga... Histori, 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 e pra.